Jemi përsëri te inceneratori i Fierit. Një kontratë koncesionare është lidhur mes Ministrisë së Mjedisit dhe kompanisë Integrated Technology Waste Management. Vlera e kontratës është 30 milion euro. Partia Demokratike, opozita dhe aktorë të ndryshëm të shoqërisë civile e kanë denoncuar pa ndërprerje atë koncesion që tashmë është kthyer në një mega aferë. Thuaj se 6 vjet më vonë, ende ka shumë pyetje, por nuk ka asnjë dilemë. Pronarët dhe inceneratorëve janë në kërkim, ndërkohë që produktet e veprës penale nuk po bllokohen. Përgjigjet duhen kërkuar te mëkati apo korrupsioni fillestar. Që në firmosjen e kontratës mes Ministrisë së Mjedisit dhe kompanisë Klodian Zotos, shumë gjëra janë që mbajnë erë. Kompanitë e djegjes së mbetjeve që u krijuan për të zhdukur erën e keqe nga qytetet, bën të kundërtën, e shtuan më tepër atë. Duke shtuar bashkë me erën edhe kostot, të cilat llogariten në kufijt e 500 milion eurove. Sot, si çdo ditë, kemi këto pyetje të thjeshta për spakun. Pse nuk ka një vendim të Këshillit Ministrave për 30 milion eurot e inceneratorit Fierit? Pse kjo kontrat, 30 milion euro, nuk është botuar fare në fletoren zyrtare? Pse u ndërtua në një vend tjetër inceneratori jashtë nga 10 vendodhjet që përcaktoi bashkia e Fierit? Pse janë dhënë 25 milion euro dhe nuk janë investuar as 12% e tyre? A mund na thoni se çfarë ka ndodhur me 88% të këtyre parave? Për pak ditë vjen muaj shtator. A do të filloj punë ky incinerator? Pse nuk ndërpritet kontrata dhe të dërgohen për ndjekje penale përgjegjësit e kësaj afere? Këto janë pyetjet për sot, se cili besoi se i formulon vetë përgjigjet. Por deveja nuk futet në thes. Thesi nuk bëhet dot llogari në offshore. Dhe sa do të vonoj koha, një dit hajdutët që e varin xhaketën te firmat e Edi Ramës dhe të sejmenve të ti do të japin llogari. Ju faleminderit.